Da të mos gaz, po më ngajt, nuk po më ngajt. Okej. Mos nga, okej? Po të mos më urzua. Merë gurën atë. Un, pa ku më jam. A ti ka gurë sa dush? Ti më patë, a ti ka gurë shumë gurë ka atje. Oh. Vetëm mos nga. Çfarë? Mos nga da do. Edhe, po kanë ardhur po. This is insane. Shani is at the waterfall. Po po, është, come on. Hajde këta. Kini kosh waterfall, çen. Si e kuhet jesinë? Ajë, ajë. Ma shëse ku është jesinë? Ma shë? A dhe më pi ujë tash? A dhe më pi tash ujë? Ka dale? Ka dale? Ku e djalin? Ku e djalin të fina? Ka dale? Si tru. O dhe me pi ujë, këtu mësh me pi ujë, sa dush? Lerish pi ujë këtu. Jo, jo, ka dalë dalë, ka dalë dalë dalë. Ka dalë dalë, ka dalë dalë, ka dalë dalë. Mos e gjë, mos e gjë njerë, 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 mos e A shë si ati mësull, mësull lëga ti, ha? Qka? Po, këtu pisa dush. Në u lëgi pisim.